Kam punu në Zvicër, kam pasunit e kom dhe kryet, zdi sa pasuni kam. Mirë po, s'kam asgjë. Nuk e di fëmija me ko jenë martu, ku gjindin, s'u mlejmërohen, jenë shpërnda. Fëmijën ta kësha majnë nga të veti me një fshat Kaçanikët që tek. Edhe kësha pun në tokën, me hangër me pi kësha pas bol, fëmijën i kisha pas nga të veti. Sot s'kam kur gjatha. Shumë e keqe është kur baba, nona e rrisin fëmijën, edhe në fund ja hapin Gjermanit Hazër. Kum shku, kum punu tonë verën, më thoj ke shefi na luktoj, po ta bojmë garancionin krejt, po në gjithmonë e kum pas kokë që Kosovën s'bon me lëshua të dheun. Unë e di çfarë jetë e bojnë atje, tonë ditën punon, na përskele, në fund kur t'vjen mbrëmje, bukën e hanë dorë, gjumi e zënë duke hongër bukë. Tash ma mirë është me jetu me 600-700 euro në Kosovë, se sa për shumë 2-3.000 euro atje në Gjermania apo dikun tjetër për bukë ngoj. Nata është ti të Baca Osman. Që shie Baca Osman? Mirë, ju? A je mirë, që shpo kalon? Mirë ju falenderit, ju si jeni? Mirë, edhe na që shto. Na me ty na taku edhe ma herët, edhe po të njom edhe na ke pritë shumë mirë. Ti nuk je i Jezercit, ti është ke ble vill këto, edhe i kalon tash pensionimin, pleqnin e kalon këto një Jezerc. Po, unë jam prej ardhen e kom prej Pozhëranit, jetoj në Ferizaj, kom punu edhe në Ferizaj në gjimnazin. Ti je profesor i historisë? Po, profesor i historisë. Do të thotë në arsemi kom bo mase 20 vite, edhe kështu që tani jam pensionu, edhe pensionimin e kaloj mas shumë ti, do të thotë duke ecur, të arë një Jezerc konë këtë vendin shumë bukur, me njerëz të Jezercit të takuar, të ecë maleve, të knoq në Jezerc, por edhe në Ferizaj. Shto po masë shumë ti rri edhe në këtë pjesën për arsye se është natyra shumë e mirë, edhe paka shumë si profesor i historisë s'kum lexu për Jezercin. Ka një klimë shumë të mirë, tashme, një natyrë të mirë, po ka vende të mira, po kum lexu që Jezerci ka qenë një fshat shumë i madh, do të fshatrat më të mëdhaja, do të kohën e kalume se sa janë shpërngul, por më herët ka përfshi një territor shumë të madh, edhe kum has Jezercas prej Shkupit deri në Mitrovic, do të thotë që janë shpërngul prej Jezercit, edhe janë vendos në Shkup, për arsye se kushtet kanë qenë pak më të vështira këtu, ka qenë e pashtrume, ka qenë një rrugë e vjetër, kështu do të thotë historia që tregon ku kanë kaluar në për Jezerc, është quajtur rruga e Kaldërmit, është rrume me gur, edhe është bërë tregti nëpërmes Jezercit, do të thotë Shkodër, Prizren, Jezerc, Ferizaj, kur s'ka ekzistu Ferizaj, po kanë ekzistu disa bujtinat ku kanë pushuar njerëz aty, edhe Shkup, se janë parë të madhrat, sidomos këtë pjesën malore janë marrë mas shumë të me blektori. Dhe lëkura kanë kultivuar, edhe janë bajt karavane ju kanë qujtë atë me kuajve që kanë barë të madhra për këto vende, edhe anasjeltas prej Selanikut të në përmes Shkupit, Ferizajt, Jezercit, Prizren kanë pru krep, se ka qenë do të të kripa këto pjesë nuk është gjetur, kanë vajguri, për ndryqim vajguri që djekën në dëgjujë trit, dhe thot për ndryqim, konop për kafshe, për lidhjen e ushqimit sonës, kashtës e tjera, kështu që dhe thot Jezerci ka qenë edhe atëherë qendër ku ka kalu karavanet në për këto pjesë edhe është njohë si ka tonë shumë i hershëm që është nga konat e vjetra. Sot po shihet që është i braktisëm Tani kushtet jo të mira këto rrugët, jo të mira infrastruktura, jo e mirë, janë shpërngulur për arsye se kanë dashur një jetë më të mirë, sidomos rinia, shkollimin e afër qytetit, edhe kështu që janë shpërngulur, por megjithatë ka filluar të ringjallet jeta në Jezerc për arsye se shumë villa. Ferizajas kanë ble villa kanë hap biznes, kanë hap restorane, edhe kështu që i kanë dhënë një pamje shumë mirë Jezercit dhe shumë mirë,
Kështu që edhe rinia tash ka filluar të inkuadrohet nëpërmes të restoranët punojnë, po të mirën edhe me tjera sene. Për shembull, njoft njenin ka hap një fermë të dhive aty, një Bajram është, edhe e kalon Ferizajin, është kthy këtu jeton edhe bën jetë mirë, bile bash një ditë apo pës gruaja e tij na kish pas probleme me shtypje të lartë. Si ka ardha këtu, asnjë bari nuk e përdor, është për tri, ajri pastër, qumsht dhije, kas, djathë dhe prodhime të tomlit, edhe kështu është ringjall. Edhe do me thonë, natyra, fuqia natyrës. Boja apel që rinia sa më shumë t'i kushton rëndësi kësaj natyre, kësaj bukurie që na i ka dhënë Zoti, e mos të merr rrugë të udhimit jashtë, do mendu se atje është parajsa për shembull në Gjermani, Zvicër, shkon për shembull për bugoje punon për me jetu. Thotë është një jetë më e mirë dhe mendon që është parajse. Tash më mirë është me jetu me 600-700 euro në këtu në Kosovë, se sa për shembull 2-3.000 euro atje në Gjermani apo dikun tjetër për bungoj. Shumë e keqe është kur baba, nona e rrisin fëmijën, e shkollojnë me mundime shumë të mëdha, edhe në fund japin Gjermanit hazër, me fakultet krymit, përgatitur mirë, është mkat i madh. Në Kosovë tash ka mundësi, ka punë, ka gjithçka të mirë në Kosovë dhe me fillu jetën. Edhe rinia po më duket që gradualisht tani është duke e kuptuar se Kosova është vend i mirë, është vend i pasur, ka me pas punë, ka me pas perspektivë, ka me pas shkollim më të mirë, për arsye se tash është degraduar edhe shkollimi, edhe mjekësia, edhe po gradualisht vinë në vendin e vet. Edhe kështu që do thotë ju kisha bë apel rinjes, mos ta lëshojnë Kosovën, të rrinë Kosovë, të shkollohen sa më shumë, të japin rëndësi shkollës, por edhe ato universitete të kanë kritere, të kryjnë me merit ata student, të dalin të përgatitur mirë, si mjeku, si profesori, si ai tjetri, se shkolla është pasuni e madhe. Shkolla është do të thotë një që të hap rrugën për në perspektivë, për me shku në Evropë, me ecë krahas me popujt e Evropës edhe të botës. Pas të e the edhe një herë që pëlqojnë shumë vendin po lakmojnë shumë jashtë. Pse po mendon që rinia ka shumë po lakmon të rrugat e Zvicrës, rrugat e Gjermanisë, edhe a është ashtu? A kanë qashtu fush me lule që shë menojnë? Nuk është ashtu se unë vetë për shembull si student kum qenë në Gjermani, kum punu prej zorit se babën nuk e kum pas punë, armiku ma kanë ndjekur, pa punë, kum shku, kum punu tonë verën, po më thoi ke shefi, na lukto, isha i ri, 20 vjet, 22 vjet, na lukto, po ta bojmë garancionin krejt, po në gjithmonë e kum pas kokë që Kosovën s'bon me lëshuat dheun, me kry shkollën, me ecë për para, se është domi ma i madh rinia me na ik edhe me shku jashtë. Edhe sa është mirë, se unë e di çfarë jetë bojnë atje, ton ditën punon, në për skele, në për vende të ndryshme, punë fizike, në fund kur t'vjen mbrëmje, bukën e hanë dorë, gjumi e zënë duke hongër bukë. Edhe ata mendojnë që është parajsa, po gradualisht kanë me kuptu që atje nuk është perspektiva, është perspektiva në vendin tonë, edhe tha ma herët ajo anekdota ku guri përshon vendin e vetë më shumë. Edhe kështu do t'a dojmë Kosovën, se Kosova është shumë e mirë, shumë e pasur, t'japin rëndësi bujësi, se bujësia është një ide kryesore e ekonomisë, se bujësia pa bujësina në mëngjesit shumë do të me hongë, kajtë jam prej bujësisë. Kështu që do t'i japë rëndësi edhe të kthemi, t'a zhvillojmë Kosovën, të shkollomi, të esmi për para krahas popujve tjerë, edhe të inkuadrohemi me popujt e Evropës. Ti vetë pas ke lanë Gjermaninë, pas ke lanë jo, unë kum shku si student, kum punu në Gjermani. Po atë mundësinë e artë për me jetun e artë, për thëmë thojza, me jetun mërgim, nuk e ke pranu edhe ke dash më këthy në Kosovë me punu, me kontribu edhe atë karo keq. Me kry fakultetin, me asi. Jo, une... Atë karo keq, atë karo mirë, bac. Une besoj që im karo mirë, për arsye se ne vitet e 90 na kanë qitë prej shkollës. Kemi met do thot në për shtëpi private, pa rroga, pa tarma, po kemi gjetë disi, kemi punu punë fizike, çdo punë kemi punu, vetëm mos me lëshu Kosovën.
Edhe vetë fëmija mi mu më akuzojnë sot në lakë, jo sot. Po gradualisht, kur une i kum kushtu rëndësi arsimit, mi shkollu fëmit, mas pakti tone ka fakultetin e ma të vërpjet. Duke fillu prej gruës që e ka me fakultet, une me fakultet fëmija janë magistër 2, edhe një me fakultet dhe thët, edhe sot janë të kënoqën për arsye se kanë gjetë vetën këtu në Kosovë, edhe janë nalë po më thojnë, babi, mire pas ke pas. Na të kemi akuzu, po, ko këpikon gabim, se Kosova apet ma e mirë. Bile djali, po, shak shapo unë në Zvicër për shramë që tesh keme shku në Zvicër. Aty nuk e kom filon shukë, nuk e kom agjën aty, nuk e kom motrën aty, nuk e kom kojshin, atjetën, e kështu që ka punu edhe shëqër për Zotit mirë, jemi kejt, kemi mëri edhe jem shumë i kënaqur. Mas pari që i kom shkollu fëmit, kemi jek me gruan, bile gruja është smur, ndoshta prej skamës, prej stresit e tjera, po me gjithate kemi mëri, jemi shumë të kënaqur me fëmi edhe besoj që një pjesë e madhe e Kosovarëve ju ka ra ma mirë që kanë met këtu, edhe me një rrugë ndoshta modeste, po është në vendin e vetë, shtëpien e vetë, me kojshim, me vllazër, me motra, me gjitha. Kështu që shumë është ma mirë për me mbet këtu rinia dhe ta kuptojnë njëre për gjithmonë edhe ata që janë jashtë, se nesër, unë e kom bile një rast nashta është pak naive me përmen këto, një shok pensioner, edhe po pim kafe një ditë në Ferizaj, unë se njofsha po në përmes një shokut, po thot, kam punu në Zvicër, kam pasunit e kom të kryet, zdi ku sa pasuni kam. Mirë po, thot s'kam asgjo. Falë. Më stani njërësht. S'kam asgjo, nuk e di thmija me ko jenë martu, ku gjindin, së më lejmërohen, jenë shpënda, se tash është nashta edhe ratë me përdorin, jo me jo me atit, po kjo është fjale e ronë, se nuk jo me ratist, po du me thonë që thmijen ta kësha majnë nga të veti me një fshat të Kaçanikët që të kishë tokë, edhe kësha pun në tokën, me hangër me pi kësha pas bodë, thmijen i kisha pas nga të veti. Sot s'kom kur gjata. E pësa për menon pas që nëse shkujnë jashtë harrohen këtu, harrohen tradita ta... Deshtum s'deshtum. Gjenerata e parë, për shembull, ndoshta prindja imponon me ruj traditën, kombin, atë dheun, po gjenerat pas gjeneratës ata asimilohen. Edhe do të thotë nesër mas nesër nuk e nin veten si shqiptar. Unë kam raste për shembull gjatë luftës dytë botërore, që kanë qenë babën e ka pasur në ballin kombëtar, do të thotë ma mirë me thonë një lëvizje për qashtje kombëtare, kanë ikë prej janë mikut, në Turqi kanë shku, djali tina, atje në Turqi asnjë fjalë nuk e di shqip. Thot, unë jam turk. Po qysh me je turk, ti babën shqiptare ke pas. Po për Turqi në qaftë me të ke. Edhe jo një djallë të migjës, një shokë jem, jo thëke unë për Turqi, jam gjendje gjithçka. Do thot, gradualisht, brez pas brezi, ata asimilohen edhe më nuk e ndin veten si shqiptar. Ajo është, do thot, shumë keq, por duke ju falenderuar nonës shqiptare që e ka rujt kombin, armiku e ka shpërngull, e ka pyt, ka marru, ka bot gjithë shka, ja ka marrë pasunin, nona shqiptare prap në ato kushtet shumë shtira, i ka bot dhe thmi, edhe ata jenë bo ushtar, edhe e kanë mbrojt Kosovën, edhe duke ju falenderuar, do të thotë nonës shqiptare që ka merita më të mëdha, na jemi këtu. Se ne vetë shqiptarët nuk jemi, do të thotë, si shqiptar, nuk jemi kërkun. Do të thotë mes veti na, çfarë kemi pas katrahura, na në mes veti sot këqyrmi më poshtë një tjetrin, edhe e ka një thonje faji konica, thotë, olla Zot ruje Shqipërien prej shqiptarit. As nuk thot prej grekut, as nuk thot prej sërbit, po vetë shqiptarit. Na sot, për shembull, çka kemi jek prej janë mikut, çfarë okra, çfarë si sot na këshyrmi një tjetrit me hangur mish. Nuk bojmë gara në mënyrë demokratike, po është ma i Zoti këshyrmi vetë çush mërxu. Pa morë parasysh kush është ai. Nuk javë me Zotit me thonë për shumë, se ti e ma i Zotit, ti ke merita, ti e qënë Kosovën përpo, ti e shbëdhona, nuk javë.
E kështu që, po këto vetina kanë përcjell brez pas brezi. Për shembull, pas luftës dytë botërore, luftës parë botërore, Shqipëria është coptu edhe Shqipëri londineze është coptu prej disa shtete, prej Serbisë, prej Malizzi, prej Italijës, prej Greqisë, edhe Franca e ka marrë një pjesë Korçë në ato pjesë tjera. Pasi jemi çliru duke ju falënderuar Amerikës për herë të parë Woodrow Wilsonit, që na ka ndihmuar edhe ka hudh poshtë konferencën e paqes në Paris atje në Versailles, edhe ka thonë ka dole se ju ka bo pa drejtë i popullit, na jemi liru, formu Shqipëria, nuk ja kemi dhonë ati që ja ka dhonë popullit, kemi këshyrë mes veti kanë bo luftë. Dhe thotë, demokratët me mbretërinë e Ahmet Zogut, dhe thotë na përcjellin edhe sot, edhe në tarmësin Shqipëri, si këtë këshyrëmi që shmerëgjun unitetin që është mkati madhë. Jo mënyrë demokratike, me ecë me popullit, civilizum, edhe me marrë pushtetin ai që e meriton. Kështu që unë jam profesor historisë, muj mi u lodh shumë me këto sene, po. Jo, deshta me ta bo dhe një pyetje, pse mendon që a dojna kaq shumë të keqen njëri tjetrit? Mendojmë ne shqiptarët këtu na ka përcjell kjo. E pse kim ka shumë i natë, a din atë aspektin që historikisht shqiptari si individ ka dhënë shumë. Duke filluar prej kona ma të vjeta, të kalojmë prej periudhës Skënderbeu që një periudhë ma e ndritur. Skënderbeu si Skënderbeg ka dhënë shumë, jo vetëm për popullin shqiptar, po për civilizimin, për popujt evropian, për gjithçka ka rujt Skënderbeu atje. Kemi Nën Terezën për shembull që është si individ një humaniste që ton bota ta çmon. Kemi sakrificën e jasharajve, Adem Jashari, a i ka ditë mi largu fëmijën sikur na që i kemi largu aty, po ka dasht me sakrifiku edhe fëmijën më të vogël për çështje kombëtare, por si kolektiv asnjëherë nuk e kemi dhënë provimin. Jemi dop si kolektiv. Për atë, po them, dop jemi asi individ edhe bota na i merr lakmi.